Pas e përket pikës së dimensionit të shoqërisë. Po e dim që Ramazani është i mirë për trupin, si që dhejtë operacion pa brisk. Pa. Po ashtu edhe në raport me Allahun Gjeleshenu. Por, si është Ramazani i mirë për shoqëri? Po, me qënë si jemi të sekretet, në kuadrë saj mund themi që Ramazani, pej sekreteve kryesore që mund të japë shoqërisë përgjithësi është, i jep mirëqenje sociale. Dhe kjo arrihet përmes dy boshteve kryesore. Boshti edukativo familjar dhe boshti edukativo organizativ shoqëror. Duke filluar nga e para, sepse familja është celula e një shoqërie. Mënyra se si organizohet familja në Ramazan, që nga mëngjesi i hershëm në syfyr. Hareja, dashuria, vullneti, begatia, shto çfarë të duash. Janë një shtytje kaq e veçantë, kaq e pa shembullt që e bën familjen të jetë shumë e fortë mes vete, shumë e fuqishme, shumë e lidhur, shumë e dashur, shumë e freskët, shumë e gatshme për të ballafaquar dhe ndoshta edhe me çështjet më madhore që mund të ekzistojnë e që kanë të bëjnë me familjen. Pra këto detaje, çështja e iftarit, ushqimit bashkëresh dhe organizimit ditor lidhet, ndikon në Po si nuk ndikon? Freskia që e përjeton, fillimisht krye familjari me organizimin e familjes për iftare, për syfyr, pastaj gatishmëria e nënave tona, motrave tona, grave tona, për me i dhonë freski syfyrit, mënyrë që Allah me na pa e me fritu begatin e ti, e me arrit knajsin e ti, nuk ka knajsi më të madhe se sa kjo. Nuk ka relaksim më të madhe se sa kjo. Pra ndaj çdo gjë bëron nga familja. Nuk mund të ketë një mirëqenje sociale nëse nuk ka mirëqenje familjare. Nuk mund të arrijet. Andaj Islami investon fillimisht në familje. Sepse kur ti investon në familje, si duhet, shoqërinë e ketë garantuar pastaj. Prej aty bën shoqëria. Sa më pak probleme familjare, aq më pak probleme sociale. Sa më shumë mirëqenie familjare, aq më tepër mirëqenie sociale. Prandaj përmes syfyrit dhe iftarit, nëse për te kësaj nuk dalim, mjafton vetëm përmes syfyrit dhe iftarit të tregojmë se si duhet organizohet një familje, se si harrohen të gjitha problemet eventuale, se si të i kalohen të gjitha inatet, zënkat, problemet, edhe gjithë bashkohen, edhe të gjitha të lashet harrohen. Pra, pas kemi fuqi, shpirtënore, forcë shpirtënore, me i të i kalu të gjitha zënkat eventuale mes nesh. Po flasë për familje, e këtë për ta mundësën Ramazani. Me fjalë tjera, Ramazani na tregon mënyrë të qartë dhe direkte, se ju keni mirësi në zemrat tuaja, në familjet tuaja. Vetëm njihini ato dhe ruani ato. Ju jeni ata që në Ramazan po pajtoheni. Baba me vlad, vllau me motër, e kështu me radhë. Pse të mos jeni edhe pas Ramazanit? Pra vetëm duhet të dëshironi. Nëse dëshironi, e bëni. E këtë forcë shpirtënore që ta jep Ramazani, me këtë organizim familjar, me këtë edukat të lartë familjare, do të reflektoj pa dyshime dhe për gjithë shoqëni. Sepse do të dalin familje të shëndosha, familje të organizuara, familje të ngritura, të vetëdijsuara. Në kuadrë kësaj, pastaj edhe mund të themi edhe për mjeqenje sociale në përgjithësi. Mënyra organizative që bëhet gjatë muajit Ramazanit, është e pashembullt. Prej dhënjes së zekateve, prej organizimit të iftareve, pastaj falje teravive, papritushmëria e secilit individ, nuk është më rëndësi se sa din apo sa mundet për me kontribu diçka rreth çështjeve të Ramazanit, është për lakmi. A e ndjejmë këtë muaj tjerë, nuk e ndjejmë këtë mas, edhe në këtë formë. Mi për në Ramazan ndihet pa limite. Përjetohet, qysh nuk përjetohet në asnjë muaj tjetër. Pse ndodhë kjo? Ndodhë pikërisht për shkak të organizimit që e mundëson Ramazani. Një prej sekreteve sociale të Ramazanit është që të edukon qysh më organizu.